Qoftë Lutë Jezu Krishti, përshëndetje të dashur dëgjues. Jemi këtu në takimin ton Portrete Shenjtërish, në cilin me radhë marrim figura të njoftuna dhe jo fort njoftuna të kishës, të cilët kanë arritë cakun e tyre që është shenjtëria. Tani do të flasim për një shenjtë i cili ka vdekur në një moshë shumë të re, në moshën 23 vjeçare. Me të vërtet një personazh shumë i veçantë, sikurse janë çdo shenjtë në fakt, por i cili me vetë faktin se vdes në një moshë kaq të re, por edhe me një famë të fortë shenjtërie. Imagjinoni shpallet i lom vetëm 14 vite pas vdekjes, arrin të bëhet shenjtë. Është Luigj Gonzaga, i cili lindi në vitin 1568 dhe vdes në vitin 1591. Është një figurë e cila ka shumë për të folur për ta, për arsye të ndryshme, sepse sidomos në Itali ishte edhe shumë i famshëm në atë kohë, edhe aktiviteti i tij ishte mjaft i njoftun, edhe jo shumë i gjanë kështu si rasti disa shenjtërve të tjerë, por detajet sidomos ishin shumë të shumta edhe me të vërtetë të bujshme nëpër Itali në atë kohë, fill mas vdekjes së tij, edhe vazhdojnë sot e kësaj dite. Fillojmë duke tregu pikërisht famën e menjëhershme që pushtoi Italinë për shenjtërinë e këtij djaloshi. Ajo lumturu tha me shumë shpejt, mas 14 vitesh pas vdekjes së tij, kur nana vet ishte akoma gjallë. E bani këtë gjatë të mujtun edhe një farë presionit popullor, të cilët në mënyrë të padiskutueshme e shpallën si të tillë, si shenjtë, si të lumtë. Edhe një kult i tij u përhap kundër çdo rregulle. Shtysat e shpirtit të Zotit në fakt nuk kanë rregulla kanonike, sikurse janë ligjet e kishës në fakt, por kjo nuk do të thotë se i qesin bosh ligjet e kishës, sepse ligjet përpiqen pak a shumë të japin ato binartë e drejtimit, në të cilët populli i Zotit duhet drejtohet për të mos kaluar në teprina, por shpirti i Zotit atëherën ai nuk kapet prej ligjesh, edhe frymëzon popullin nganjëherë me frymëzime të tilla, sidomos kur bëhet fjalë për kultin e shenjtërve. Atëherë kisha prej këtij kultit ftohet të reflektojnë edhe më fort, edhe në fakt vetë kisha e parashikon një rast tillë. Aq sa paps ju kërku një leje e veçantë që të pikturohej figura e këtij djaloshit me aureolën, me atë rrethin shnritshëm që shoqëron kokën e shenjtërve, gjë që nuk mund të ndodhte sikur përderisa ky nuk ishte shpalla akoma i lum, por ulla leja. Shikoni edhe se si tashmë vetë autoritetet kishtare po i përulën asaj që shpirti i Zotit po frymëzonte në popull. Është e sigurt se nuk mund të thuhet se këtë gjë e shtynen bashkëvëllezërit e tij, jezuitët, për ta dashur sa më shpejt shenjtë, sepse para 30 vitesh kishte vdek Shën edhe akoma nuk ishte shpall shenjtë. Pra ai ishte thebelusi i vetë kongregatës së jezuitëve, bile ato deshten që të ndalej, të frenohej procesi i lumturimit për Shën Luigjin në mënyrë që më përpara të shpallej, përderisa ishte filluar tashmë procesi, të shpallej Shën Loyolës, që ishte themeluesi i ati i tyre, e më vonë edhe shenjti i jon, por në fakt nuk që mujtën të frenohej një gjë tillë. Jo la sepse populli e kërkonte, por sepse tashmë edhe mrekullitë me sa duket kishin filluar të ndodhshin, edhe devocioni në fakt shtohet pa diskutim edhe prej mrekullive që ndodhin, hireve që njerëzit marrin, nuk është thjesht çështje frymëzimi shembujsh, por edhe realitet, edhe kisha nuk shpall askënd lom pa pas ndodh një mrekulli e sigurt e vërtetuar edhe prej shkencës. Por kritikat ndaj këtij shenjtit, sidomos në Itali, nuk janë as të pakta. Ishte një periudhë, shekulli 19, në Itali, kur kishte një antiklerikalizëm shumë të madh, edhe fillon të turren sidomos ndaj këtij shenjtit. Kishte filluar të prekun një frymë të tillë, ndoshta edhe rangjet kishtare, flitet për ndonjë prift, ndoshta që edhe thoshte nuk është e nevojshme të imitohet shumë ky shenjt, sepse mund të jenë edhe dëmshme. Imagjinoni ku kishte mbrit antiklerikalizmi, kishte hyrë edhe infektuar edhe pikërisht rangjet klerikale. Bile dikush e quajn Shën Luigjin edhe si një hipokrit i tepërt, i teprum, që jepet shumë ndaj disa fiksimeve të tija. Dikush e quajn anërimtar me mënyrë shumë të shturën. Dikush thoshte sikur ta takoj do ta pshtyja në surrat. Dikush tjetër ankohet duke e quajt, të thuhet se ndoshta ishte vetë Mussolini, thotë ishte një njeri me të vërtetë shumë i papjekun edhe nga ana afektive.
Thuhet që në një film të edhe Mussolini në Itali kishte thënë një gjatë tillë. Pra, i tha me pa frikë fjalë të tilla, duke filluar ndoshta nga ana e kundërt e prezantimit të këtij personazhi, pikërisht për të pasur çam kam rrit të provokojnë një djalosh kaqëri në moshën 23 vjeçare. Ka rrit të praktikisht të provokojnë rancet intelektuale. Ai është i njoftur në vende të tjera të botës, sidomos kudo që ka kongregate jezuite, por sidomos në Itali është shumë i njoftur. Pa nga pak po njëtë edhe në Shqipëri nëpërmjet persona që kanë kontakte edhe me etrit jezuit. Gjithë ky sulm në IT për ta ul figurën e tij nolli, sidomos me rastin e 400 vjetorit të vdekjes së tij në vitin 1991. Aty ku shumë biograf e quajtën një djalosh me qafë të shtrembër dhe me zamak në dorë, e doshin këtë ta sulmoshin. Edhe në fakt ai që paraqitet gjithmonë jo më kat me këtë qafë pak të menjanume edhe me zamak të tij në dorë. Qafa do ta shohim më vonë pse. Zambahut ishin simbol i pastërtisë, edhe do ta shohim edhe më poshtë deri në shpik kishte mbrit pastërtia e tij. Përsa i përket anës seksuale, anës afektive. Kjo ndodh shenjtërit nuk kuptohen sepse bëjmë një gabim të madh. I ndajmë për i Krishtit. Prandaj nuk është e mundshme që të kuptohet se ata ishin me të vërtetë të tillë, me të vërtetë jetoshin, jo thjesht sforcoheshin për të jetuar. Jeta tyre ishte e plotë me gjithë sakrificat që mund të ketë një jetë e plotë. Kush është ai që ndërkohë ka jetë plotë nuk ka sakrifica. Por duke ndarë për i Krishtit çdo shenjtë atëherë bëhet shumë qesherak. Për me kuptu, mund t'i afrohemi për shembull një shembullit familjar. Provoni ndani sakrificat normale që në për shtëpi bajnë prind për fëmijët e tyre. Sikur të hiqet dashnia për fëmijët e tyre, të gjitha sakrificat e tyre s'kan kuptim, janë krejt qesharake, janë të kota. Ta hiqim dashurinë e prindve për fëmijët, sakrificat nuk do të arrihen të bëhen. Është e pamujtur. Pse bëhen? Sepse aty është një jetë që shtyn, një jetë që nxit. Kaq është e vërtetë që kur mungon në familje dashuria për fëmijët, nuk ka më as jetë, por me kundërta fillon dhuna, mos kuptimet, ndarje, divorcet, gjëra të tilla, e kështu atëherën e tregon jeta një të vërtetë të tillë. Atëherë të kthehemi tek shenjtërit. Rasti tyne është një dashuri e madhe për Krishtin. Prandaj kjo i nxit gjithnjë më tepër që të jenë me të vërtetë të virtytshëm ose më saktë me virtytet e tyre lejojnë që të udhëheqin një dashuri tjetër më madhe, që është forca e shpirtit të Zotit që i çon drejt një pastërtie, drejt një shenjtërie që ne na mahnit ndoshta. Por kur na mahnit do të themi ndoshta avash se jam duke e nda për i Krishtit, edhe unë ndoshta nuk jam i bashkuar me Krishtin e prandaj nuk e kuptoj gjuhën e shenjtërve. Ata që përpiqen pak a shumë ta kompensojnë njollosjen që doshin disa të bashin kësaj figuret, fillojnë ta kompensojnë thash, por të bëjnë një veprim po as gabum. Duke qenë se kishte tendenca të tilla, të atyre që vazhdojnë të ndajnë shenjtin për Krishtin, atëherën fillojnë ta paraqesin këtë djalosh si një martir të vullnetariatit, sepse famshme do të jetë arsyeja pse vdes Shën Luigj. Vdes sepse merr në krah një të smur me smundjen e tifos edhe e çon në spital, edhe kjo do të sjellin vdekjen mas pak muajsh. Disa e kanë quajtur edhe pajtorit smurve me sida, pra thjesht ta kompensojmë njollosin që është dashme i bën, por prapë kjo është shprehje se nuk janë kuptuar ndoshta krejt mirë motivacionet që kanë shtyr atë njeri. Ai nuk ishte aq pajtori i smurve me sida, por më shumë pajtori atyre që merren me këto të smur. Pajtori atyre që veprojnë për dashuri, jo atyre që me cilë zbrazet dashuria. Edhe atyre normal nuk është se shenjtit mund ndahen kështu, por po dojmë ta quajmë në rangje në terminologjinë ndoshta krejt njerëzore, është më saktë që të ishte quajtur pajtori i atyre që merren me njerëz të smur. Por e gjithë kjo ndodh kur ne kemi idenë, thash edhe e theksoj edhe një herë, kur kemi idenë se në shenjtër nuk ka jetë, por thjesht janë parime, ideale të cilat ato kacavirën për t'i arritë edhe bëjnë çmosin që t'i arrijnë për të lanë ndoshta një emën maksimumin këtë botë. Jo, nuk është as pak e vërtetë, nuk është as pak kështu. Brenda tyne ka një jetë, në jetën e tyne ka një bisedë reale. Edhe kjo bisedë nuk noll kryesisht me njerëzit, por noll kryesisht me Zotin edhe tyne. Ka një bisedë me zojën e bekume, ka një bisedë me shenjtnit e Parizit, ka një bisedë me botën e përtejme, me engjëjt, një bisedë e cila është zhyt në realitetin e tyne. Atëherën mbrana kësaj bisede, mbrana këtij familjaritetit me të natyrshmën, ata kanë ditë të shtyjnë prej shpirtit Zotit të ndërthurin dhe bisedat me të natyrshmen, me njerëzit që kanë përbërënie dhe ta shtyjnë shoqërinë, disa ndoshta edhe në mënyrë të fortë, disa shenjtër, ta shtyjnë shoqërinë rreth këtij familjaritetit me të natyrshmën. E prandaj ishin të rrënjosun në Zotin, edhe kjo gjë atëherë jepte efektet e veta përjashta.
të cilët ne duhet t'i kuptojmë pra efektet vetëm duke shku tek rranja. Por le t'i marrim rrallë etapat e jetës së këtij shenjtit. Ai lindi në vitin 1568 edhe është një nga markezët Gonzaga të Kastiliones. Në pallatin e Dukëve në Mantom, aty ishte edhe një afresk i një stërgjyshit të tij që kallëzonte për lashësinë e familjes Gonzaga, e cila ishte me kohë e pasun edhe po aq e njoftun, edhe jati Ferrante Gonzaga, një njeri shumë krenar për familjen e tij, por edhe pse kishte një shpirt me të vërtet fejet. Në llomen e vet ky kishte një pikturë të stërgjyshit të tij, i cili praktikisht ishte nëri i familjes, edhe kjo lënë të kuptojnë se sa rrënjosur ishte mendja e djatit në aventurat, mund të themi, e famës të kësaj toke. Nana vet ishte një kontesh piemonteze, dhe kjo ishte një gruash shumë e devotshme, bile kjo me të vërtetë do t'i bëhet krah shumë të birit, ecjen e tij pa nga pak, sidomos në momentet e fundit të famshme do t'jenë letrat që do të shkruajnë Luigj nanës vet. Të dy këto, Ferrante dhe Marta, pra baba dhe nana e Shënluigjit, u martuan shumë të rinj edhe lindën 3 fëmijë. Është interesant se si në shtatzanin me Shënluigjin i paralajmëruan mjek se do të ketë një linje shumë të vështirë, dhe në fakt ashtu ndodhi. Linja ishte shumë e vështirë, me gjitha vështirësitë që mund të imagjinohen, edhe fëmia kishin frikë se do të vdiste. Edhe është fakt, fëmia para se dilte mia nga krahënori i Samës, mjekët e pagëzuan, shpejtuan ta pagëzojnë. Është jo pa interes një detaj i tillë, sepse biografët qysh shpejt fill mas vdekjes së shenjtit ton kanë me fillu me e kuptu, me interpretu në mënyrë mistike një detaj të tillë. Edhe shkruajnë, fëmia nuk lindi më parë në botë, por në hirin e hyjit dhe i rilindur në hyjin, kështu që prej një hiri të veçantë hyji qysh prej barkut nanës, deshi ta kishte të vetin. Pse mos ta besojmë një gjë të tillë, që Zoti i ban rrethana kaq të çuditshme të vështira ndoshta, pikërisht i ban shenjtërve vet, shenjtë paralajmëruese të jetës tonë. Një njeri pra me të vërtetë me hire qysh në fëmijë, edhe tradita e sjellë qysh para se të linin. Por familja në të cilën do të linin kishte besimin me të vërtetë, por rrethi familjar që në atë kohë ishte shumë më i fortë se mund ta imagjinojmë, ndoshta sot ishte jo aq shumë i mirë. Gonzagat ishin një fisnë, mund të themi një familje e madhe, por edhe e famshme për vese nga më të ndryshmet, sidomos për shkapërdardhje parash pa hesap, bile edhe për frikështi të madhe. Kur do të predikojnë predikuesit më vonshëm pra për shenjtin ton, dikur fillon të predikojnë kështu: ai ishte i pastër, edhe pse Gonzag. Kjo mjafton për të kallëzuar se çfarë përket kishin një familje e tillë. Prind e theksoj kishin fe, por jetoshin edhe në një ambient farefisnor ku me të vërtet kishte shumë vese të kësia. E përveç veseve kishte edhe shumë luftra. Gjaku ishte i pranishëm me të vërtet në mënyrë të lumshme në familjen e tij. Gjyshi i Shën Luigjit ishte i akuzuar se kishte helmu duken e Urbinit dhe kishte tentuar të njëjtën gjë kundër Pierluigi Fernase. Ma vonë pas vdekjes Shën Luigjit, Rodolfi i vllai, që për i ti mori si dhurat, do të shojmë ma vonë markezatin, pra të drejtën e trashëgimisë e parësisë, do të akuzohet se ka helmu një aq të vetin për t'i marrë një kështjellë të tijen. Edhe nana e Shën Luigjit do t'i shpëtojnë për pak vdekjes, edhe pse kishte marrë 7 thika në trupin e saj, ndërkohë që kishin sulmu disa, por që kishin myt djalin e saj të vogël që kishte në krah, vllan e Luigjit, pra vllan e vogël. Një histori me të vërtet gjakut, edhe pse ndoshta edhe për fajin e tyre, por një histori shumë e dhimbshme. Në jetën e tij të shkurt, Shën Luigji do t'i japin një provë që ka një karakter shumë këngulës dhe shumë vendimtar, por të rritun në të njëjtën kohë në një vend, në një atmosferë shumë të vështirë. Edhe kjo do të ngodasin edhe më shumë, sepse në këtë atmosferë vështirë ai ka ditë të jetë kaq kamulës. Në këtë atmosferë vesesh ai ka ditë të qëndrojë në pastër, në këtë atmosferë gjakut ai ka ditë të ruajnë frymin e krishterë, reagimin e krishterë ndaj gjakut. Kjo do të thotë pra se nuk kishte kultivu atë ndjenjën e hakmarrjes, se ishte shumë e rrezikshme që edhe ky ta kultivonte ndjenjën e hakmarrjes. Ma vonë do të thonë Shën Luigji, dëshmi egoisti, se sa frikë kishte para Zotit kur mendote se kush mund të ishte ba. Një herë ai shkoi në një kishë të Firenzës, edhe filloi të bajnë një rrëfim të vetin,
edhe filloi të rrëfejnë gjanat e fëminisë, gabimet ishte adoleshent tashmë, gjanat e fëminisë që kishte bën me shok, pra gabimet ndoshta nga tresat, ose mund të themi çapkënëritë e fëminisë. Por biografët tregojnë se i binte të fik kur mendonte se çfarë do kishte mund të bëhej, sikur kishte vazhdu ashtu si në vitet e para të jetës së tij. Sikur kishte vazhdu në atë klimë gjakut edhe këtë të thithej prej kësaj klimet. Edhe vetë thoshte, unë jam, thoshte Shën Luigji, një copë hekurje shtramër që duhet të drejtohet. Ishte vetëm kjo gjatë treguesi një energjetit me skrupuj, apo ndoshta ishte edhe dhurata një kthësie të mbrëmshme për ne ndoshta të frikshme. Kur bëhet fjalë për mëkate, Shenjtërit, sidomos ata që mëkate që mund kishin bë, por që i ka rujt për fat mirë hiri i Zotit, kanë një ndjeshmëri me të vërtet madhe, e çuditshme ndoshta për ne. Pra, kush mund t'i shabë? Unë besoj se kjo pyetje mund na kishte shkullën në mend ndonjëherë, edhe mund të na shkojnë vazhdo ndoshta. Sa herë që jemi përballë Krishtit, ose kur e mendojmë jetën tonë me Krishtin, sikur mos të kishte qenë Krishti në jetën tonë, kush mund t'i shabë? Çen ka traditë e shenjtërve një fjalë të tillë. Disa e përdorin si pretekst edhe për të treguar ndoshta ta shtugjujtën për vujtnin e tyre, por këtë çajdi se bajnë. Në vitin 1578, dy vëllezërit, Shën Luigji pra dhe Rudolfi, vllai i tij, u dërgu në oborrin Fiorentin të familjes Medici për të kujdes siç duhet kjo familje për edukimin e tyre dy fëmijë. Edhe qysh në moshën 10 vjeçare, markezin i vogël tashmë lunte në oborrat e pallatit me princeshën Eleonora që ishte dukesha arshme e Mantovës edhe princeshë tjetër Maria, e cila do të shkojnë mbretëresh në Francë më vonë. I pëlqeshin gorat e qenve, gjuetia dhe qitja në shenjë dhe vishej sipas veshjes spanjolle gjatë ceremonive të oborrit. Nuk mund të ikte atmosferës së plogsh që mbretëronte në gjitha shkëlqim. Thuhet se vllai i dukës së madh kishte vrarë të shoqen për xhelozisë, pra edhe këtu në pallat ku shkon ky për të marrë edukatën, prapë e shoqëron një gjë shumë e çuditshme. Shef se për te këtij arit, për te kësaj shnëritjet, ka diçka shumë të keqe mbrapën. Edhe thash se vllai i këtij dukës mori vesh se kishte vrarë shoqen për xhelozijet, edhe ky mori pjesë në varrimin e kësaj gruaje. Mas pak kohë u tha se edhe motra e dukës kishte vdekur në një aksident gjotie gjoja, por askush nuk e besoi, sepse me sa duket e kishte vrarë pikërisht ky vllai i duka vet. Mas pak se vdiq gjatë lindjes edhe shumë e trishtuar dhe dukesha malle. Ndërsa i shoqi i saj pra duka në shiste mend për aventurat e tij ndoshta dashurore që kishte me një princeshë tjetër në Venecia. Edhe kësaj mori pjesë në varrim i trishtueshëm e shenjtë jon. Këto detaje pra e bajnë që të shohin me të vërtetë se sa e kot mund të jenë edhe pasuria botë, sepse mrapa saj mund fshihen intrigën nga më të çuditshme, nga më të poshtrat. Edhe prandaj i thoshte pa frikë se në fundit pluhni pra hini i një princit nuk ndryshon prej atij të një të varfri, përveç se masa është më i qelbun, thoshte. Kur vjen puna, sepse gjithë do të vdesim, ndoshta hini i tij ndoshta është veç se më i qelbun. E megjithatë ai do të thotë më vonë se në Firenze pikërisht kishte qenë djepi dhe nana e devocionit të tij. Aty ai kishte përfituar një devocion për zojën e bekume, meditonte gjatë me një libër të vogël me misteret e Rozares, edhe i pëlqente të vizitonte kishat e bukura të Firenzes që ishin kushtuar zojës. Edhe qep, devocionin e zojës e çon që me 15 gusht të vitit 1578, një kish kushtuar zojës, ai me dëshirën e vet thotë ju kushtova Marijës ashtu si ajo ju kushtu hyjit. Edhe këtu ban kushtin e vjergjërisë. E kuptonte mjaft mirë se çfarë do të thoshte pra një kusht i tillë. Edhe kena mbrit tek pika kyçe. Pra, ai do të jetë kështu i pastër, do të jetë i vendosur sepse mbrana atij ka një devocion, jo e thjesht ide, ka një devocion, një përkushtim me të vërtetë të fortë në Zojës bekuar në këtë rast. Janë protagonistë qellor ata që ndihmojnë që të jetë protagonist aktiv edhe në tokë. Nga oborri i Firenzes që desht kalonte në një vend tjetër, në një obor tjetër princëror i Mantovës, por këtu u smor me një smunde të rëndë dhe mjekët i urdhëruan një dietë shumë të fortë ku duhet të hante vetëm bukë dhe ujë. Por në mënyrë të habitshme kjo e ndihmoi që të provojnë për afërsisht se çfarë do thotë të bash pendesë. E bile filloi ta shtonte pendesën e tij, edhe thoshte e baj për dashurinë e Jezusit kryqëzuar. Këtu mori edhe kungimin e parë në këtë moshë pra nga duart e një shenjtit mall tjetër Shën Borromeut, i cili kishte ardhur për vizitë baritore në atë zonë. Por do të ndodhin diçka tjetër. Nga Italia do t'i duhet të shkojnë në Portugali. Për një rrethon shumë normale për atë kohë, mbreti i Portugalisë, Filipi II, i cili do të merrte kunorën në ato vite,
i ftoi këtë familje, pra të famshëm, sa duket shihet se ishin të famshëm, e fton nga Italia që të shkojnë në Portugali për të kenë të pranishëm edhe këta në këtë kortezh të madh. Edhe kështu në vitin 1581, krejt familja Gonzaga u bashku së bashku të shkuan pra në oborrin e mbretërit në Portugali. Arritën atje në mars të 82-shit, edhe 2 fëmijë u caktuan si pazhe nderi të princit vogël trashëgimtarit, që do të ishte mas Filipit II, pra, edhe ky quhej Diego. Kohën u duhej ta ndanin mes shërbimit që i duhej rezervu trashëgimtarit, pra që ishte shumë i vogël, dhe studimit matematikës, filologjisë, filozofisë, si edhe pak të teologjisë. Se sa shumë vlerësoi Shën Luigji në këtë oborr mbretëror, e tregon vetëm një fakt. Kur ishte 14 vjeç pra, aty në oborrin mbretëror, ju besu një detyrë që për një të mall ndoshta është pak e rëndë, e madhe, domethënë. Ju besu detyra që të hartohente vetë dhe të mante ai në latinisht fjalimin përgëzues në nder të Filipit II për të festuar kunoren e re të Portugalisë. Pra, kjo tregon edhe inteligjencën që shihej tek ky djalosh. Oborri i Madridit patjetër ishte më i thjeshtë se oborri italiane, por edhe aty kishte gjithçfarë lloj pistëcesh. Bile edhe ai shihte prej afër se sa hipokrizi fshihej ndoshta mas arit të pallateve mbretërore. Por që është një detaj interesant, thoshte do tregonte më vonë Shenjti se kur në pallatet e princave dhe në oborre shihte arin, argjendin, apo zbukurimet e ndërimet e obortarëve, imagjinoni me veshjet e tyre plot e bijuterina, të varuna, thoshte me zor e mbante gazin të qeshurën, kaq të pavleraj dukeshin ato gjëra. Ndoshta thojmë na duket pak, na duket e çuditshme pse qesh, por kjo tregon edhe se çfarë mënyre të përjetonte pasurinë që shifte përreth. Ishte i zhytur në pasuni, ishte një familje tamam e zhytur në pasuni edhe në obor të mbretit, imagjinoni, por këtu shpirti i Zotit ka ditë ta ndihmojnë të bëjnë shkputjen prej pasunisë. Edhe këtu vërtetohet ajo fjala që i thonë Krishtit, kush do të shëlbohet, pra përderisa thot Krishti, makallajesht hyn deveja në përvrim të gjilpërës së i pasur në mbretërinë e hyjit, e kur i thonë atëherë kush do të mund shëlbohet, Krishti thot, për njerëzit është punë që s'bëhet, por hyj mund bëjnë gjithçka. Edhe këtu vërtetohet në mes të arit të pasunisë, Shpirti i Zotit kishte ditë ta veçojnë për veti këtë djalë në mënyrë të fortë, të preme, i cili qesh ndoshta më zërmohet gazin kur kaloi nëpër obor me bijuteritë të në obortar e stolisën. Edhe kaq i sigurt është se është e kohë të shpresohesh në pushtetin e kësaj bote, sa që një herë, pra thamë që e kishin caktuar si kujdestar edhe të Diegos, pra trashëgimtari që do të ishte mas mbretit, por ky ishte shumë i njohur, ishte 7 vjeç. Një episod shumë simpatik. Trashëgimtari i arshëm, duke u mësuar të japin urdhë edhe obortarëve, një herë ishte duke luajt, por era ja prishte lojnat e tija, era që frynte. Edhe ky u çun kam edhe filloi të bërtasin, erë marr. Unë të urdhëroj që të mos më shqetësosh më. Imagjinoj, ishte mësuar me dhan urdhna, edhe i nepurdhën edhe erës. Edhe Shenjti afrohet Shën Luigji, edhe ai adoleshenti. Edhe i thot duke i bosjesh, madhëria juaj mund t'i urdhëroni njerëzve që të bindën, por t'i urdhëroj natyrës i përket vetëm Zotit, të cilit edhe martëria juaj duhet t'i bindet. Pra, me sa realizëm e fton këtë fëmijë të vogël që ta dinë se është dikush tjetër më i madh. Edhe kaq e vërtetë është kjo gjë sa që u realizoi, domethënë edhe ky detaj i trisht, mund të themi, sa fëmia i njohur dhe vet Filipi do të dashite se sa e vërtetë është se ka një Zot tjetër më të madh, se edhe fëmia u smon për një smundje, smundja lis që ishte përhapur në atë kohë, edhe vdiq mas pak kohësh. Por gjithçka e ndihmonte Shenjtin ton për të pa se sa e kohë tash të kushtohesh me mishë me shpirt mas famës së botës e mas pasunisë së botës. Për 2 arsye. Një herë sepse njeriu një ditë do t'i lanë, edhe e dyta sepse mas gjithë këtij arit, gjithë kësaj pasunie, gjithë kësaj paret, shpesh edhe kudo që kishte shku, kishte pas se fshiheshin poshtërcina nga matryshme, duke filluar nga vetë farefisi i tij. E kjo gjë ndihmon edhe më tepër, ku merr sikur Shpirti i Zotit ndihmonte edhe ne ti hapeshim më saktë Shpirti i Zotit për të kuptuar se sa gjërat e poshtra fshihen mas disa pareve të mëdha tepërta, e kështu të shkputeshim prej tyre. Ai vendosi që t'i kushtojnë Zotit, të kushtoj lutjes edhe më të thellë. Interesante është mënyra se si ai filloi të lutej. I ra ndor një libër me përmbledhje të jetës shpirtërore, të famshëm për atë kohë, edhe ku mësoi se si duhet të lutesh në mënyrë me mendime, pra në lutjen mendore. Edhe kështu shkruan një biografi asaj kohe. Luigj vendosi që çdo ditë të bante të paktën një orë lutje, pa u hutuar në asnjë gjë tjetër. Ulej në gjunjë në vendin e zakonshëm, pra që kishte caktuar, pa u mbështetur askund, dhe fillonte meditimin. Dhe nëse pas një gjysmë ore apo edhe 3 çerek ore, për shembull, i kishte ardhur në mend ndonjë mendim që kishte shpërqendruar sadopak
nuk e llogariste më kohën që kishte kaluar në lutje, vazhdon biografi, por qysh prej atij çasti sërish fillonte edhe një orë tjetër. E kështu vazhdonte derisa ja dilte të bante një orë të tërë pa u hutu në asgjë tjetër. Kështu për një farë kohë arriti të bante 5 edhe ndonjëherë edhe 6 orë lutje mendore në ditë. Se nuk bëhet fjalë këtu për një tepëri, e kallzon edhe një fakt tjetër që u dëgjoi prej gojës së tij. Kur do të hynë në kongregatën e jezuitëve, do ta pyesin dikush mësuesin e noviciatit më saktë, do t'i thonë a hutohesh ndonjëherë gjatë lutjes mendore, pra gjatë meditimit. Edhe Shën Luigji jep një përgjigje me të vërtetë të fortë. Thotë në 6 muaj mund të jem hutu aq sa mund të zgjasin një të falim emri. E lutja mendore ishte pra një orë e caktuar për me mendon rreth ungjillit, rreth jetës së Krishtit e tjerë. Për 6 muaj mund të jem hutu aq sa mund të zgjasin një të falim emri. Vetëm duke marrë seriozisht këto gjëra mund të kuptojmë se deri në shtëpi kishte shku e thellësia e tij shpirtërore, se ku kishte mrit. Edhe se si atëherë mriti të vendosin me shumë lehtësi në një klim shumë të vështirë të vendosin për t'ju kushtuar Zotit. Se sa bukur shpirti i Zotit ditë me zjarr, një Gonzagas e tha me zjarr edhe me e kërku për vedi. Edhe ai do të kërkojnë t'i kushtohet Zotit në jetën rregulltare në kongregatën e jezuitëve, e do të shohim se as kjo nuk do të jetë shumë e kollajt, duke filluar nga kundërshtimi i prindve që do të shohim, edhe duke vazhduar më pikërisht se pse kishte zgjall jezuit, edhe kjo kishte problem. Problemi i kushtimit të plot, të cilin nganjëherë as familjarët më të ngushtë nuk e kuptoshin, por që më në fund do ta shohim se si i dorëzohen ata planit të Zotit. Vendosi t'i kushtoi Zotit pra Shën Luigj Gonzaga, por jati më i pari nuk mund ta kuptonte një zgjedhje të tillë. Sapo e mori vesh vendimin që i biri kishte marrë për të përqafuar jetën rregulltare, filloi të shpërthej, sigurisht se u ndodh këherë disa prindër kur marrin vesh lajme të tilla. Edhe ishte i famshëm për shpërthimet e tija, jati i Shën Luigjit. E shpërthente më fort sepse njihej se i trajtuar nga i biri vet, me i cilin kishte vënë shpresa të mëdha, plane të mëdha për fatin e markezatit, pra për trashëgimin. Ndoshta se kuptojmë tamam se çfarë do thotë kjo gjë. Ishte si punë princit në farë mënyrë në atë zonë. Edhe kjo mund të jenë me krahasim me një qytet. E kjo nuk është gjë vogël, sepse jati donte të trunte atë emër për cilin krenohej ai, si thamë edhe e kishte qysh me shtërgjyshin e masi për 1400 më tepër. Emrin e madh dhe tash po shifte se familja po tronditej. Nuk donte që tikte pikërisht Shën Luigji, pra kishte edhe vllain tjetër Rudolfin, por nuk donte që ta merrte ai, sepse ky djalë me të vërtetë ishte i veçantë, edhe vetë ky e pranonte një fakt tillë. Nuk donte që ta linte në dorë djalit tjetër markezatin, por pikërisht në dorë të tija. Që këtu pra një si i tradhtum prej të birit, por fenë kishte tek e fundit. Edhe provon gjithsesi ta frenojnë të birin, duke u munduar të ndryshojnë mendjen. Edhe atëherë ç'a bani? Po u përpoq ta shtynte për më vonë këtë bisedë thoshte. Për kur të kthehemi prej Portugalisë në shtëpinë tonë. Edhe ndodhi që u kthyn pra mas 2 vitesh, por sapo u kthyn, e nisi edhe një herë djalit i thonë të njëjtën fjalë. Por jati bani gjë sikur s'po e dëgjonte edhe filloi ta dërgonte djalin e tij nëpër vende ku mund bante vizita për oborret princerore për atë Italisë, edhe duhet të shkonin vizitë në vende të ndryshme për të takuar ndoshta mbretën të ndryshëm, por tan hilja ishte për ta bërë djalin me pa se sa kontakte të mëdha mund të ketë kur të jetë ai vetë në drejtimin e markezatit. Presin që të mund të takojnë në një vajzë me të cilën të mund të dashurohej. Edhe kështu Shën Luigji me të vërtetë ai shkon bashkë me vllain e tij nëpër vende të ndryshme, principata të ndryshme të Italisë, por gjithkund ku shkonte me të vërtetë kishte prapë në zemra kapjen e fortë mas thirrjes që Zoti kishte bën, sepse ndodh që me të vërtetë dikush ndoshta edhe u përpoq ta joshte edhe në një vajzë, filloi të afrohej dikush i bani edhe ftesa për të lidhur ndoshta miqësi, pra për të martuar me në një princeshë të pallateve tëne, por me të vërtetë edhe biografia thotë shumë bukur, rënë në vesh të shurdhët këto kërkesa.
për sa i përket Luigjit, sepse me të vërtetë kjo kishte mendën tek thirrja e tij ishte angazhuar ta realizojnë. Por prapë kur kthehet pra Jati nuk pranon. Përkundrazi, ai fillon të fusin ndërmjet gjithë farefisin, bile njerëz klerik që ishin pjesë të farefisit për t'i shpjeguar se edhe djali kishte detyrime para Zotit për të kujdes për tokat edhe për njerëzit e Jatit. Imagjinoni edhe klerik këto përfshihen në këtë detyrim, gjoja e justifikojnë me një detyrim moral. Por prapë ai nuk bindet, ku është shpirti i Zotit, e thash, nuk mund të thyhet askush. Edhe gjithu bindën se, interesant, hyshin për me thyë dhe ilshin të vetë, sepse gjithë bindeshin se jo vetëm që ky është i palkundshëm, por bindeshin se këtë thirrje ka prej Zotit. Edhe fillun të hiqun dorë, por Jati të paktën kërkonte mos u bën jezuit, sepse urdhni e jezuitëve kishte edhe ka angazhimi për të mos marrë përsipër detyra kishtare, dinjitete masak kishtare, përveç rasteve të jashtëzakonshme ku kisha ja kërkon si imponim. Por në përgjithësi nuk marrin dinjitete kishtare. Edhe Jati thoshte mos u bën ashtu por banu për shekullar, në mënyrë që kështu mund të kesh prap lidhje me pushtetin. Jo. Ai bile vazhdonte, thoshte se unë zgjalli pikërisht këtë kongregat se unë duhet të la gjithçka për shku mas Krishtit. Edhe Jati shpërthente, si zakonisht asa një herë të bën prej shtëpisë edhe me strehunin në një kuvent. Kur u kthye prapë në shtëpi, prapë vazhdoshin bisedat me Jatin, Jati shpërthente, por nolli që edhe Jati më në fund do të dorëzohej. Çanolli, mas disa diç, Jati për ta rinisë edhe herë bisedën me të birin për ta bënë në shumanën, i thotë shkoni ma thirrni, por ai nuk dilte prej llomës tij. Erdhen shërptorët edhe i thanë se djali është në dhomë edhe është duke ra vedin me kamzhik. Kur shkojnë nëpërmjet një çare të derës, e shohin se në fakt ai po me duke qa para kryqit, ishte për kul para kryqit, kishte filluar të rrahin veten me kamzhik. Edhe Jati atëherë duke pa një skenë tillë, me të vërtet u dorëzu, sepse e pa se tash të kohë të luftojnë, edhe e pa se ndoshta është në luftë me Zotin. Por interesante, kush dën me njek Zotin nuk frushkullon tjerë, frushkullon veten. Ndërsa kush largohet prej Zotit, frushkullon tjerë zakonisht, i ban tjerë me vujt. Interesant se frushkullon të veten edhe ma vonë do të mësote prej vetë ti, se ai po frushkullon të atë pjesë të vetës që ishte akoma solidare me pushtetin dhe luksin. Djali nuk donte të bëjë si viktim në sytë të Jatit, i kishte ardhur spontane të frushkullon të veten. Domethënë, sepse e shifte në zemrën e tij se prap ja ka ana që të mos kamulin me Jatin, të dorëzohet në kërkesën për të lanë me shku në jetën rregulltare, edhe ndoshta të pajtohet me pushtetin e me luksin, edhe këtë pjesë të veten për frushkullonte. Edhe prandaj ndoshta na dëgjon në kush që e shef se prindtë vet nuk e lanë për të njek jetën rregulltare, e ndoshta prindtë tashmë që kanë dëgjuar këtë fjalë kanë filluar të ndohen të ndrojnë stacion radios, ndoshta ata që kanë mendimin se ndoshta Zoti ato i thirr, nuk është problemi tek prind që i kanë pengu. Problemi është tek ato që vazhdojnë të tërhiqen në atë që shohin se është prej Zotit. Kur dikush ka ngul i ndihmuar prej Zotit, askush, edhe sikur të jetë më i afërti, nuk mundet më u bë pengesë. Tan problemi është kur ne nuk i shkojmë kamullit deri në fund. E bile nganjëherë prind bëjnë mirë që kamullin për të frenuar pak fëmijët e tyre. Bëjnë mirë nganjëherë sepse kështu e ndihmojnë që të dalin më në pa. Ajo e vërtet që e dashurisë që mund të ketë për mbrana, ose ka ose nuk ka. Ka që është e vërtet sa që disa me të vërtet rezultojnë se është dashur më mirë të njekun këshillën e prindve. Por jo prej frikës, jo prej interesit për të kthyer edhe herë në pushtet, ose prej frikës se mos ndoshta baba nana po më përjashtojnë prej shtëpisë e punë të tjera, marrin atë që nganjëherë dëgjohen prej gojës prindve. Kush tërhiqet prej frikës nuk është prej shpirtit të Zotit. Prindi ndoshta e ka drejtë edhe detyrë të vënë pak kamën në frena, por nëse fëmia ka mul, mendimin e Zotit patjetër do të tërhiqet prindi. Edhe kështu ndodhi me jetën e shenjtit tonë. Edhe Jati do ta lejojnë, por prapse akoma nuk mund të shkonte në kongregat, sepse ishte një rregull. Ky ishte fëmia i parë, edhe këtij i takonte trashëgimia. Duhet që të bahej kalimi i të drejtës së trashëgimisë, kalimi i pushtetit, mund të themi. I heqja dorë prej parlinësisë, që duhet ta nepte këtë të drejtë mreti. Arrin të marrin edhe Jati këtu gëzohet se kam kohë ta bini edhe fije djalin, por prap nuk do t'jam rrin. Edhe atëherë do ta marrin edhe lejen prej mretit, do të jepet leja për të kaluar pra të drejtën e parlinësisë, edhe do të bëhet një ceremoni e tillë. Ati që vazhdonte ta kritikonte për një sakrificë të tillë, ai thoshte, unë kërkoj shpëtimin, kërkojeni edhe ju, nuk mund të shërbeni dy zotrinjve. Është tepër e vështirë ta shpëtoni veten me anë të një zotërie të shtetit. Dikush në njerëz thoshte nuk ishim denj pra gjatë ceremonisë.
ta kishim këtë djalosh si zotëri. Ai ishte një shenjtë dhe Zoti na ka hecë prej nesh. Rodolfi vllai nuk përmahej për gëzimit se jam të marrë të drejtën e trashëgimisë, ndërkohë që Shën Luigji i thoshte duke buzëqesh, jam unë më i lumturi. Edhe në fakt jeta do të tregojnë se mas pak vitesh Luigji kur do të ndrohej si shenjtë, Rodolfi do të përfundojë një shkishnum prej kishës për gabimet e tij edhe do të përfundojë një vram në një betejë të tij që i kishte me shumë pasion. Pra shihni ku përfundon shenjtë, ku përfundon i keqi. Edhe më në fund me 4 nënor, pra duke ju thyer edhe herë historisë së thirrjes, në 1585 i shoqëruar nga njerëzit e tij deri në brigjet e lumit, Luigji me një kortezh të vogël mori rrugën për në Rom. Kishte me veten një letër të Tjatit, të drejtuar e prorit përgjithshëm pra të shoqërisë jezuitëve, ku Jati përpiqej ta zbuste pak egërsinë e tij duke thënë nuk e kam lejuar në fillim për shkak të ndoshta ndonjë paqëndrueshmërie nga ana e djalit, duke pasë se ishte i ri edhe ishte në moshën 17 vjeçare. Por shkruan në fjalë me të vërtet bukura, ku tregojnë edhe fenë e tij. Po ju a dërgoj zotërisë suaj shumë të nderuar, që do të jeni atë më i dobishëm se unë. Edhe shtonte edhe një keqardhje të fundit. Ju u bëhat zotëria i pengut më të dashur që unë kam në botë dhe i shpresës kryesore që unë kisha për të ruajtur shtëpinë time. Me të vërtet fjalë bukura. Edhe Jati thash ishte njëri i shenjtë do të vdesin Shenjtërish disa muaj më vonë. Megjithse kishte këto probleme pra për emrin e kështu, ju dorëzua ai planit Zotit. Edhe Luigji tashmë mund të fillonte noviciatin, mund të fillonte ecjen pra, edhe kishte vënë vetes këtë moto, si të tjerët. Çfarë do të thotë? Sepse duke qenë djalë i pasaniksh, mund të kishte problemin e privilegjimit nga ana e bashkëvëllezërve të tjerë, e disave, por ky histe dorë në mënyrë të vazhdueshme i shmangi privilegjeve, edhe pse nuk janë epnin e prart, por ndoshta vjen në mënyrë spontane për i tjerëve. Edhe sidomos histe pretekstin për vetes, nuk duhet të jetë më i mirë se të tjerë. Edhe në noviciat atëherë do të shfaqet edhe një herë virtytet e këtij djaloshi, pra gjatë formimit të tij. Në atë kohë jezuit nuk ishin as pak but në metodat e tyre formuese. Qa kishte një problem, thamë problemin e qafës, që e mante të ullën shumë. E prej një përvojtnie që ai kishte në mënyrë të vazhdueshme. Bile kaq fort kur ishte në pallatin e mbretëresh, pra në Portugali, thuhet se asnjëherë nuk i kishte pa fytyrën e mbretëresh prej një dëshire për të qenë i pastër në shpirt, edhe u orientonte vetëm me shtyllat anash, ndoshta në llomen kur hynte për të takuar mbretëreshën, edhe pse atë takonte për çdo ditë. Por kjo përvojtni, kjo dëshirë për të ikë ndoshta tunimit, kishte çutë të pronte, duke majt kokën ulën, edhe e prart i vën në qafë, një qafore kartonit, në të veshur me pëlhur, edhe do ta detyronte kjo qafore për me majt kokën lart. Duken interesante, por tregon një gjë se në lidhje me Shën Luigjin, problemi i prorëve nuk ishte që ta detyronin të ushtrojnë virtyte, por ta detyronin të mos ushtrojë tepër, gjë që ndodh shumë rrallë, gati asnjëherë vend në shtëpijet e formimit rregulltar. Sepse ky kishte tashmë edhe tepër ndoshta rreptësinë me vetveten. Përpara nuk e drejtonte askush. Thoshte o Zot ndrejto ti. Kjo ishte fraza që ai thoshte. Por tashmë i duhet që të orientoj prej Zotit nëpërmjet e prorëve. Një atit më shumë i kishte thënë, unë përpiqem të lutem, sepse e prorët i kishin ndaluar bile edhe të lutej, të shkonte në lutje, sepse kaq e fortë ishte lutja e tij e përjetuar sa që kishte filluar të vunte edhe nga migrena, edhe dhimbja e fortë pra e kokës, që i provokoi nga përqendrimi i teprum, i madh në lutje. Bile thoshte unë përpiqem mos hyj shumë lutje sepse fill kaloj në ekstaz. Edhe një atit më shumë, pra jezuit i thoshte nuk di ç'të bëj. Ati rektor pra e prori nuk më lejon të lutem, me qëllim që unë të mos i bëj keq kokës sime, por unë i bëj më shumë keq, ndërsa përpiqem ta largoj mendjen nga hyj, sepse po të përqendrohesh gjithmonë në të, pasi një gjë e tillë për shkak të shpeshësisë më bën zakonshme, dhe për këtë arsye gjej qetësi e pushim dhe jo mundim. Edhe arriti të lutej me një shprehje shumë çuditshme, më largo Zot prej teje, sepse njente shumë të pranishëm dhe i kishin urdhëruar që të mos përqendroj shumë lutje. Por si jetonte këtë gjë? Jetonte me shumë fe. Një novici tjetër i kishte thënë, unë është e vërtetë që do të doja të lutesha, por nuk e kam problem, sepse tek e fundit jemi gjithsesi në një anije, thot, në cilën ata që për dëgjes qëndrojnë pa bë asgjë, e ishte rasti i tij, nuk përparojnë më pak se sa ata që lodhen duke u lanë rremave. Mjafton që unë bindem. Edhe shumë bukur, ideja se jemi gjithë një anije. S'ka rëndësi se çfarë bëjmë. Ndoshta disa japin rremave, kanë misionin e tyre. Ndoshta disa arrin kot, por jemi rëndësi ka që jemi gjithë në të njëjtën anije që është feja në Krishtin. Edhe bashkësia krishtiane e bashkuar për një fe të tillë. Edhe do të afrohemi pak nga pak fundit të jetës së tij. Por para se të kallëzojmë një gjatë tillë,
duhet të theksojmë se kishte një admirim me të vërtetë të madh prej vëllezërve të tjerë jezuit. E gjatë procesit të lumturimit, të gjithë ngulin kam mikë të gjatë. Për të gjithëve, Luigj trajtohej me shumë respekt, sikur të kishte qenë në moshë të madhe. Kishin zakon ta thrisnin generali ynë i vogël, e prori i përgjithshëm, duke qenë se ishin të bindur se ai do ta kishte bërë një detyrë të tillë për shkak të dhuntive që kishte. E përsëri, dikush tjetër, pra, të gjithë mendonin se nëse hyi do të jepte jetë, do të kishte qenë një person i aftë për çdo lloj detyre në bashkësinë e jezuitëve. E në atë kohë shoqëria e Jezusit nuk ishte një urdhën shumë i madh dhe nuk ishte kollaj për ta drejtuar. Me kanë pasuesi Shenjtërit Loyolës, që tash kishte vdekur prej 30 vitesh, ishte një detyrë gati e pamujtur për një njerëz, sepse kongregata ishte hapa në kanë bocë. Edhe por gjithsesi e shifshin se ky djalë është tashmë 18 vjeçar, mund të, edhe pse ishte 70 lig, mund ta kishte bërë një gjë të tillë. Kjo tregon se kishte një respekt të jashtëzakonshëm dhe kishte një inteligjencë të madhe me të cilën me të vërtetë i lente pa fjalë. Një tjetër meshtar, kur do t'i jenë afër në shtratin e vdekjes, thoshte kur e shifshe ashtu nuk arrit të besoje se ka mundësi që këtë vdesin. Edhe dëshmoj në procesin e shenjtërimit, unë nuk mendova se do të vdiste për asaj sëmundje, sepse isha i sigurt se Zoti ynë e kishte thirrë në shoqërinë e Jezusit për t'i lanë në kohën e duhur drejtimin e shoqërisë, për të mirën e saj më të madhe. Ai që e përfituron Shën Luigjin ndoshta të papërgatitur ka shumë gabim, sepse kjo tregon edhe aftësinë intelektuale që shifshinte. Ndërkohë në Rom, në fund të atij vitit 1519, ishte duke u përgatitur edhe tragedia që do të mbyllte jetën shenjtit tonë. Kishin filluar shumë fatkeqësina në Rom në atë kohë, thatësina madhe, zija buks, dynia e shumë fshatarëve në qytet, duke provokuar kështu edhe shtimin e popullsisë dhe kështu një uri më të madhe, por edhe shpërthimi i epidemisë së tifos, e cila kishte marrë shumë jetë, po merrte shumë jetë. Edhe spitalet ishin plot me të smurë për çdo qoshe. Bile jezuit fillun të hapin dyert i shtëpive tyne për të shndruar në infermierina e duke i zgjeruar gjithnjë më shumë. Pra, shtëpitë tyne në hapjes së smurëve. E këtu Zoti atëherë bani një gjë. Nuk duhet të përjashtojmë mundësinë që Zoti na jep ndoshta nganjëherë në një situatë shumë vështirë për të dëshmuar ose jo shenjtërinë. Kur ishte me të smurt, me ata që ishin në fill vdekjes, ky me të vërtetë ninte dhe mshëri për ta nëpër spitale kështu. Edhe kalonte edhe rrugëve duke kërkuar të smurt, edhe pse prart nuk ja këshilloshin një gjatë thoshin mos shkojnë sepse rrezikon të nxiteshin smundja. Por thoshte e ndjej një dëshirë të tillë, një forcë të tillë për të munduar dhe për të shërbyer hyjt. Asa hyj nuk do të më jepte gjithë këtë forcë nëse nuk do të ishte duke ma marrë jetën. Thuaj se po paranjente fundin e jetës tij. Edhe një ditë po kthej nga spitali ku shkonte për të asistuar të smurt, gjeti një person që po vdiste me mortaj në cep rrugës. Tashmë Zoti kishte vënë përpara një situatë ku duhej me të vërtetë të aplikonte ligjin absolut të dashurisë. Edhe vuni më shpato dhe çojnë në spital. Por do të marrin smundjen prej këtij njeriu, edhe u detyruante pinte edhe ky në shtrat i smur, duke qenë ashtu për 4 muaj. E vdekja po i vinte dal nga dal. Kur kishte mundësi, zbriste prej shtratit, ulej në gjunjë përpara kryqit. Kur në kushte gjente ashtu dhe i fliste, e qortonte për një gjë tillë, i thoshte: "Janë në lesat e udhëtimit kryqit." Interesant, janë në lesat e udhëtimit kryqit, sepse shifte se është bashku me Krishtin tashmë drejt vdekjes së ringjalljes. Të gjithëve u thoshte: "Po largohemi lumtur." Edhe Nans e përmend më sipër, i kishte shkruar dikun në letra: "Mos u trishto. Mas pak kohët do të shihemi përsëri." Një frazë me të vërtetë e njoftun, sidomos për të kushtuarve, sepse në ditën kur bjen festa e këtij shenjtit është letra, pikërisht letra që i drejton Nans në çastet e fundit të jetës, në breviarin që lexojmë në të kushtuar. Edhe shkruan me vetë këto fjalë bukura: "Mos u trishto, mas pak kohë do të shihemi." Edhe i thot: "Mos e çani si të vdekur atë që ka për të jetuar përgjithmonë përpara hyjit." Një frazë e tillë në fakt duhet të tingëllojnë vesh të çdo nanet. Nëse fëmijët e tyre e kanë rrit të shenjt, e kanë afruar ka Krishti, nuk janë duke humb, ose nëse ka vdekur nuk e kanë humb, por do ta shohin përsëri. Edhe sikur të kenë pas kohë, ndoshta fëmijët e tyre do t'ia kishin lënë atë letër. Do të shihemi përsëri mas pak kohë, shumë pak kohë në fakt. Edhe sikur të jeni 100 vite në krahasim me amshimin. Por ti kthehemi arsyes pse vdiq. U desh të aplikonte ligjin e dashurisë. Kush kujton jetën e Shën Tomorit që kemi fol para disa takimesh, ai shkruante në librin e vet, pra ishte martir i famshëm i Anglisë, shkruante në librin e vet këto fjalë: "Kur Zoti të vën në një situatë ku ose të pret vdekja ose duhet të tërhiqesh mbrapsht për të mohuar Krishtin,
ta dish se të ka vënë Zoti në atë situatë. Edhe ky e dinte se mund ta priste vdekja, sikur ta merrte në krah, në mënyrë të shkujdesur, sikur se u donte të bëhej, sepse në krah u donte ta merrte, patjetër duke qenë se ishte i vetëm. Sikur ta merrte në krah atë smur, e dinte se priste vdekja, por nga ana tjetër do të mohonte Krishtin, i cili do të ishte afruar me dashni të smurit, atij që është nevojë. E një situatë e tillë nuk është fatkeqësi në mënyrë të mistershme, është mënyra që Zoti i afrohet ngjanjes tonë. Shumë kush këtu mund të mësojnë shumë. Ka situata me të vërtetë ku ne e shkojmë dëm mundësinë për të bërë shenjtën, qoftë edhe martir. Ka situata ku dikush ndoshta nga frika të rriset mbrapsht. Ka situata, kujtoni Shën Marigoretin, kur e sulmoi që do ta vriste pastaj për ta pardonu. Edhe kjo nuk pranoi një gjë të tillë. Nuk e pranoi edhe pse e dinte se ç'a do ta priste. Ishte o të mohonte Krishtin, o të priste vdekjen. Një situatë krejt e qartë, sa është e mujtën për me shpall Krishtin në mënyrë të flakt. Edhe shejtrit po thosha, jo se e kanë ditë kush e di se ç'a do të bëhen, por kanë pas një ligj, t'i afrojnë Krishtit gjithnjë më tepër, qoftë edhe kur ndoshta duhet kalojnë nëpër flakët e vujtjes së vdekjes. Edhe kështu ndodh edhe me shenjtin ton. Kjo do të ishte flaka e fundit që do ta pastronte prej asaj që ndoshta në natyrën e çdo njeriu mbetet e papastër, edhe Krishti do ta merrte në lumnin e vet. Me datën 21 qershor të vitit 1591. Ishte njëjti vit kur vdesi në Spanjë Shën Gjoni Kryqit, ishte njëjti vit kur në Francë ishte duke lind një shenjtëresh tjetër, Shën Luigj dhe Mariak. Të gjithë shenjtë me misione të ndryshme, por të gjithë mbrana krahërorit kish. Të gjithë me të vërtetë nëpërmjet tyre Zoti kishte bën punë të ndryshme, por duke na ndihmuar të gjithë ne kish përtec në ecjen tonë drejt tij. E të shtim me ndërmjetësinë e këtij shenjtit, duke shpresuar që të na ndihmojnë për të ditë më tepër se cila figurë prej të në shenjtën, për t'ju afruar Krishtit, unë ju jap edhe bekimin me ndërmjetësinë e tij prej parrizit, por edhe duke ky bekim duke na ndihmuar që të imitojmë figura të tilla për të dashur edhe na Krishtin gjithnjë më tepër. Ju bekoft hyj i gjithë pushtetshëm, Ati, e Biri, e Shpirti Shenjtë. Amen.